pala serbe nuk do të paraqitet në Bruxelles. Sikur se nështë nga anja e zonës Mogherini, ne besojmë që do të tregojmë më matutje vullnetin tonë që të vazhdojmë dialogun, të martën mund të jemi në Bruxelles, një një takim me ekipin e zonës Mogherini, por për te kësaj, që ka është rësi për dialogun, është që delegacioni shtetëror, i cilim ka ngarkuar mua që ta hartoj një platformë, zbashku me disa kolegë të tjerë, besoj që kjo platformë do të jetë hanën e gatshme në gjuhën shqipe, kur do që kuvendi Kosovës do të takohet, ne do të prezentojmë këtë platformë, dhe platformë është një një previzionë më të mira, që ka Kosova se si të qasmi dialogut, është një raport, jo vetëm se si të kem një kornist për bashkë të mendurit dhe të veprimit politikë si forca politikë në Kosovë, por është edhe një raport i ri kontraktual mes Kosovës dhe partnerve perëndimor të Kosovës në procesin e dialogut, dhe unë besoj që nëse javën e ardhshme kuvendi Kosovës do të ta thirrë një seancë për çështjet të platformës dhe të dialogut, ne jemi të gatshëm që ta ofrojmë një dokument i cili do të jetë po ashtu i rëndësishëm për punë taksës, do të shohim se si do të zhvillohen gjërat. Një shqetësim që e kam është nëse ka lajme prej Beogradit për fushat dhe agresion diplomatik në raport me suverenitetin e jashtëm të Kosovës dhe tërheqjet të njohjeve, kjo përbën një shqetësim serios për ne dhe partnerët tanë duhet ta marrin seriozisht këtë gjë. Unë vitin e kaluar, ju kom tha ambasadorve të BE-s në mes të verës të vitit 2018, që ne duhet ta përdormi suverenitetin tonë të jashtëm nëse dikush, të mbrendshëm nëse dikush në lëndon suverenitetin tonë të jashtëm, dhe taksa ka qenë mënyra më interesante që demonstrohet që Kosova është shtet, do të jemi shtet dhe askush nuk mund ta ndalë rrjedhën e historisë. Por në një tjetër kohë, interesat tona si shtet, ato që janë strategjike dhe të Amerikës janë të njëjta. Dhe interesat tona dhe të Bashkimit Evropian janë po ashtu të njëjta. Dhe mes partnerëve kanë herë mund të ketë edhe tensione, po besoj që jemi në rrugë në barë, edhe për t'ja tregu Serbisë mirë të qartë që duhet të ndarë këtë agresion diplomatik, dhe më besoj që zonja Mogherini dhe të tjertë do të ushtrojnë ndikimin e tyre mbi Beogradin që ndale kjo kampanjë në raport me tërheqje të njohjeve. Mbi gjitha për mu që kam qenë gjatë ministri i jashtëm i Kosovës për 7 vite, i kam vizitu këto në vende, nuk do tjetë asë njëherë pranushme që unë tri kokullur nëse Serbia e godet Kosovën. Kemi ideja dhe tjera kreative nëse nuk nalen.